Për shëndetje, sot për përgadisim një recetë të i për të mirë qëshme baklavë. Filojmë, dhe për këtë recetë në nevojitën petat të blejme ose të gachme, 500 gram. Të janë petat që unë kam këto, janë të i për të mira, edhe vazhdojmë recetën. Masë pari, petat për i ndojmë për gjysë. Pas taj, krejt i bashkë dhe filojmë me përgadit recetën. Marim një petë edhe marim gjallë që e kena shkri ose margarin, shtojmë 50 ml vaj. 300 g margarin, 50 ml vaj i bojm bashk. Edhe spërkati mirë në të gjitha anët pra pejtën e parë, e mandej vazhdojmë edhe e lymë mirë pejtën me anë të brushës, kështu. Pas i ta lymë pejtën e parë, e marim të dytën edhe e vendosim bitë parën duke i bërë bashkë. Sërështë, do të aspërkas edhe me pakën dyrë, por jo dhe shumë, edhe tash e kthejmë petën edhe një njëherë në këtë formë. Kështu do të ja japim formën baklavës. Baklavën e mbushim me ara, mund të shtoni ara sa të doni, pra krejtë si pas dëshirë suaj, sa më shumë ara, ma e mirë, edhe vazhdojmë edhe ta shi japim formë baklavës duke e rrugë kështu me dorë. është një procedur të i për e letë e shpejtë për me përgadit pra baklavë të shpejtë, por që dojë shioj shumë. Lakojmë kështu anët ose skajet e baklavës edhe ja. Baklava e merë formën kështu, si që po e vreni jo. Pastaj të pësien do të aljujim me margarenë, edhe i vendosim të gjitha pjesët e baklavës, a for njëra tjetërës. Kështu vazhdojmë deri sa të përfundojmë me kretë pejta që i kemi këto, ose deri sa të mbushet të psia. Në të njëtenë mënirë, pra po ju demonstroj edhe njëherë, se si e përgatëdes, apo si japim form baklavës, pra mënira e njëtë, po e shikone, dhe pasi ta luj me këthejmë edhe njëherë, kjo e merë formën 4 ore, shtojmë arra, mund të shtojmë një fëstë, këmbu pra gjithmonë si fasë dëshirës e bëne, edhe ta shë japim formë, kështu duke e rudosur pejtën e baklavës, edhe japim formë shumë të mirë. Mande i skajet veç i lakojmë, pra dërit e gjysma, edhe pjesën tjetër, edhe e kena gati. Mande i drejt edhe në tepsi po vazhdojmë edhe baklavën po e lijojmë bë me gjalpin apo margarinën që na ka mbetur. Edhe e lini nga pak sepse ne kemi lirë edhe pejtat pra në mes e pat. Vetëm kështu edhe furrën e shporetit do ta nxjerrni në temperaturë 160 gradë. Pasi furra të nxehet mirë, vazhdojmë edhe baklavën e pjekim në temperaturë 160 grad për 30 deri në 35 minuta duke e kontrolluar pra vazhdimisht Shumë shpejt baklavën, keni me e pas gatit. Për shikoni e që pasit të skuqët në bëjë mirë, kjo do me thonë që baklavën shpjek edhe do të alargojmë. Derisa baklavën të fëtohet, po vazhdojmë njëherë me përgadit shërbetin e baklavës. Në tengjere do të shtojmë pra sheqerin, 4 gota me sheqer ose gotat që po i shikoni e janë nga 200 ml. vazhdojmë shtojmë ujen, 5 gota me uj, pra gotat e njëta po për i përdorim për me përgadit shërbeten, Mandej do të shtoj një luk të qajit me sheqer vanilje për t'i dhëm pak aromë baklavës, pra vetëm pak sheqer vanilje edhe një fejt limoni. Shërbetin do t'a ala me vlu për 25 minuta dhe gjithmonë Do të logares në i nga pika e vlimit, pra kur fillon me vlu kështu, pra shërbetin keni me vlu për 25 minuta, por nga dal nga dal, si që po e shikoni në temperaturë mesatare. Pasi që shërbeti është gati, e kemi largu, tash po shtoj pak uj, uj të ftoht, dikon 50 ml, vazhdoj me përzimë edhe shërbetin e la kështu që të ftohet pak për 10 minuta. E mandej vazhdojmë edhe e shtojmë tek baklava. Pra edhe baklava është ftohur, një ftu dërsa uzi shërbeti, por edhe shërbeti është pra i ftoht pak për 10 minuta e lasht të ftohet, edhe po vazhdojmë edhe po e shtojmë tek baklava. Shërbetin baklavës nuk doja hedhë të tërën, sepse mduke që është pak si shumë, pra do të shbrejni jo për këtë tepsi, pra unë do të alohë pak shërbet. Edhe kjo ishte receta që këshim përgadit për sot. Baklavën do të aleni që të tëftohet sëpari për pak minuta në temperaturë dhume, e mandej do të ambulloni me najlon foli, edhe e leni në frigorifer që të vtuhet të rësesht. Pastaj e keni gati sa po të atith shërbeten. Kjo ishte edhe receta e baklovas, një receta shpejt e lejt, me përgatit, por që edhe shion shumë. Mirën bëjtë që derin recetën tjetër të rodës, tashve që mund të shikoni si është baklova, mbi mund të ishtoni pak ora ose fëstëk si pas dëshiras.